Kjo shtëpi është ndërtuar në gjysmën e parë të shekullit të 19, por banorët janë kujdesur për të gjithnjë, si të ishte një muze, për nga veprat e artit që mban brenda, por edhe për arkitekturën që përfaqëson. Një banesë tipike tiranase, që jetëzohet jo vetëm nga arti i Salishiakut, por edhe nga të gjithë dashamirësit e Telajove dhe orendive që e bëjnë këtë shtëpi të veçantë. Kopshti banesës sot është një kafene, kurse dhoma kryesore e saj është shndëruar në një galeri arti ku janë ekspozuar veprat e Salishiakut. Por nga nëntori vitit 2019, kur tërmeti shkaktoi jo pak dëme, kjo shtëpi muze kishte nevojë për vëmendje. Këtu neve kemi pas një problematik të madhe, nuk është puna vetëm e restaurimit, sepse i shëmbet e zë turistat brenda. Edhe kështu që u desh një ndërhyrje më një herë shumë emergjente. Për të marrë shembull, siç thash, bashkëpunimi me pronarët. Po, sidomos, po, neve kemi qenë skeptik për arsye të qeverive të tjera që nuk na kanë ndihmuar në momentet kritike, po kjo ka qenë edhe një fazë emergjente sepse tërmeti na goditi dy herë. Këtu kanë qenë gjithë trarët e gjithë binarët të shëmbur, ka qenë një katastrofë brenda ambienteve, jo vetëm, po u dëmtuan dhe veprat e artit, që ministria i mori në mbikëqyrje më herë veprat edhe ju bë jo vetëm, po ju bë edhe një restaurim i veprave. Nuk ishte puna i vetëm shtëpisë, e gjithë arti shqiptar brenda. Sot ndërtesa është rikonstruktuar pjesërisht. Sot përfundojmë atë që është faza e parë, një pjesë të punimeve nuk i kemi përfunduar për shkak sepse janë punime që lidhen ngushtësisht me kushtet atmosferike, me përfundimin e shirave, do të përfundojmë edhe të gjithë pjesën e çatis. Ajo që më bëhet qefi, shikoj që edhe të gjithë pikturat janë riregulluar, pastruar, ka një sistemim, pra ka marrë vërtet shpinë një, ka marrë vërtet pamje një shtëpie galeri. Ky takim me ministren ka sjellë në vëmendje edhe ndërtesa të tjera të lëna në harresë, si ajo e Radio Tiranës. Ka një projekt restaurimi dhe nuk vjen prej asnjë hapi të ministrisë as tani dhe as më parë, as për shëmbje dhe as për ministrisë. Absolutisht dhe nuk ka dalë. Dhe nuk do të dalë. Çfarë do të bëj? Kur do zbatohet? Sa të jam unë ministre, jo. Nga e njëjta rrugë po punohet edhe për të krijuar një shtëpi muze për Max Velon. Për momentin është nipi i tij i cili me sa duket është trashëgimtari i asaj prone. Kjo në dokumentacionin që un kam në aspektin ligjor, mund të themi ky është për momentin faza në cilën ndodhemi. Un e shikoj me pozitivitet, ndoshta shpresoj që po njësoj dhe nipi i tij të shikoj të njëjtin pozitivitet, nuk ka asnjë lloj interesi nga ana e shtetit, asnjë lloj zaptimi të pronës, ajo që ne i japim një vlerë të shtuar, japim një status, prona ngel gjithmonë e pronarit privat. Për mua është e rëndësishme që ne të fillojmë të ndryshojmë mendsinë tonë se si ne qasemi ndaj këtyre të mirave dhe atë që kam thënë që në fillim, inventarizimi i gjithë pasurive kulturore, po jo vetëm në shtëpinë Max Velos. Por edhe shtëpitë e artistëve të tjerë.